Kancelaria Gjermane Angela Merkel i bëndhiri nga tirana liderve të Balkani të bashkojnë njësë mos e, e inicuar nga Kryeministra Rama, Vucic dhe Zaev. Ajo bëri të qartë se Open Balkan nuk zëvëndson procesin e Berlinit, të cilin vete njësi që në vitin 2014 me gjashtë vëndet e rajonit, e që si pas Merkelit nuk ka dështuar. Procesi Berlinit është bërthama e gjithë shkaje dhe sigurisht në këtë kontekst a i nuk mund të zvendësohet, gjërat dhe të mund të përshpejtohen brenda këti procesi. Open Balkan është pjell e përqesit Berlinit, nuk është një alternativë e përqesit Berlinit, nuk është një një njësëm në kontradikt me përqesit Berlinit, është pjell e përqesit Berlinit. Edirama e sjaroj edhe njëheri den me një mesaj direkt për Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Për një nga pëngeset ka qënë që Serbia nuk e pranonte levizin e lirë njerëzë. Pse? Sepse kishte para që nëse ne fusnim levizin e lirët njerëzve si një nga elementet, atere levizia e lirë mes Kosovës dhe Shqipëris do të ishte garantuar. Dhe faktikisht sot është, është e pabesushme që Kosova nuk e frizon këtë për vetën e vetë, por rri dhe bënë teori konspiracioni për obën balën. Vetëm dy nga gja shtetet e procesit të Berlinit ka njësur zyrtarisht të rrugën për antarësimin në bashkimin e Europian. Angela Merkel e pranoj shgënjimin që Bruxelles zyrtari ka shkaktuar vëndeve të tjera të Balkanit për endimor. Si kundër Shqipria edhe Macedonia e Veriut besoj që kanë përmbushur kushtet e caktuara për të njësur negociatat e antarësimit dhe më duhet të them që në momentin që konstatohet që kushtet janë përmbushur të gjitha, duhet të mbahet fjala. Pasi për ndryshe kemi zhgënjim, duhet të dim ti besojmë njëri tjetrit. Edirama Rama më lartë duke përforcuar retorikën da unionit, kur tha ata kanë betur pengi nacionalizmit. Por ne sot jemi peng të nacionalizmave në bashkimin në Europian. Ne jemi dhe mund të jemi për një kod gjatë pengje të vetove që lidhen me zgjedhjet në përvënde të pasura por jo vetën pasurat e një më, për dhe më pak të pasurat bashkimi Europian. Pavërsisht dyrëve të mbyllur nga bashkimi Europian, Rama thotë se Shqipria i shpëtoj i margjin përëndimit kur pranoj refugjatët Afgan. Në takimin e lamë mirës, si kancelare Gjermanis me gjash kreministrat e Balkani të mbajtur në Tiran, Angela Merkel pavërsisht se nuk do të ketë më fuqin e vendimarje si lider e Europës, premtoj se do të jetë këtu.